Kosovarët i pasuruan plazhet e Lezhës këtë verë. E në fund të sezonit turistik, kryetari i kësaj komune erdhi në Kosovë për t'i falëndëruar ata. Pierin Dreu i shkoi në konak për parim ramës këtë tajnë, derisa tha se edhe banorët e komunës që këj fundit udhëheq, ndikuan goxha në rritjen e ekonomisë atje, me që blejnë banesa e shtëpi banimi. Kemi bisedu, kuptohet për të gjithë pikat përbashkëta të ndërsillta turizmi, ku Lezhë dhe Prishtina të nxjerrin në pa, se si duhet bashkëpunojnë dhe çfarë duhet të reklamojnë të njëra tjetra që turistët të kuptojnë turizmin shqiptar, që do thotë që ku Shqipëria, Kosova dhe gjithë trajva shqiptare janë bashkë. Në anën tjetër u tha se edhe kosovaret në një farforme mund të përfitojnë nga lezhianët në sektorin e hotelerisë. Edhe Prishtina e gjithë Kosova, dhënë ka aspekte turistike të cilat mund të vizitohen po ashtu nga lezhianët, nga gjithë Shqipëria. Përmendëm edhe festivalet e ndryshme që kemi pas. Pas këtij takimi, delegacioni nga Bashkia e Lezhës zhvilloi takime edhe me Agjenci Turistike Kosovare.